Nga dalsohet me shpejtësi rritja progresive e infeksionit nga COVID-19, por Italia është ende larg për të folur për një prirje të konsoliduar. Numri infeksioneve të reja është e qëndrueshëm, ndërsa totali është afër 100.000 raste. Duke parë të dhënat e fundjavës, numri më imprekt ishte ai i vdekjeve, por që për 3 ditë radhazi kishte një trend zbritës çdo herë me 10 deri në 15% në ditë, gjë që tregon se sistemi shëndetësor po i përgjigjet situatës dhe masat e marra nga qeveria kanë qenë efikase. Ndërkohë në veri të vendit gjendja vazhdon të jetë e vështirë. Në Vareza dhe Morgun e Tortona në provincën e Alessandria, një nga zonat më të prekura nga COVID-19 në Piemonte, nuk ka më vende dhe viktimat kanë nisur t'i vendosin në kontejner frigoriferik, duke pritur kremifikimin për disa apo varrosjen për disa të tjerë. Ndërkohë situata është bërë pa kontrollueshme në Bergamo, ku agjencitë funerale dhe varmiksit kanë kërcënuar me ndërprerjen e aktiviteteve ditën e sotme, pasi janë të friksuar dhe konsiderojnë veten si të parët që mund të preken nga infeksioni. Me koston e vënjes në rrezik të vetes dhe të ardhmes së kompanive të tyre, nuk dihet se sa do të zgjasë kjo ndalesë. Solidariteti i Bashkimit Evropian me Italinë, i testuar ashpër nga përhapja e shpejtë e COVID-19, ndërkohë ende nuk ka filluar të ndihet, pavarësisht se pas ndihmave nga Kina, Rusia, Kuba dhe Shqipëria, në vendin me numrin më të madh të viktimave kanë shkuar ndihma me kostume mbrojtëse dhe nga Republika Çeke. Fjala solidaritet ishte ndaluar edhe para pak ditësh kur kundërshtimi i Gjermanisë për projektin financiar të quajtur Corona Bond zgjoj zemërimin e kryeministrit Giuseppe Conte, i cili tha se Europa duhet të tregoj se është në lartësinë e thirrjes që i bën historia. Giuseppe Conte tha se nuk mund të menaxhohet një krizë këtyre për masave me instrumenta të vjetër, kurse për ministrin e jashtëm Luigi Di Maio, Corona Bondi është vaksina financiare për të shpëtuar popujt e Bashkimit Evropian. Sipas disa analistëve, nëse pas rreth 10 ditësh gjërat nuk ndryshojnë, ky do të jetë dhe fillimi i dështimit të Europës. Kryeministri italian në një intervistë për gazetën spanjolle El País për betejën kundër koronavirusit tha se ka një debat të madh publik në Itali, por askush nuk ka propozuar një zgjidhje alternative për ato që kemi adoptuar si masa për të frenuar përhapjen e infeksionit. Për sa i përket lehtësimit të kufizimeve, Conte tha se është e parakohshme të flitet për këtë dhe se çdo veprim do të bëhet në konsultim me komitetin shkencor. Bllokimi i aktiviteteve prodhuese nuk do të vazhdojë shumë gjatë, kurse për shkollat dhe universitetet, a i tha se mund të bëhen ndryshime në mënyrë që studentët të mos humbasin vitin apo provimet. Giuseppe Conte më pas e ktheu artikulimin e tij drejt Europës. A i tha se në këto momente në Bashkimin Evropian po luhet një lojë historike. Europa duhet të reagojë duke shmangur gabimet tragjike, pasi kjo krizë mund të nxisë ndjenjat anti-europiane dhe të zgjojë instinkte kombëtare.